Ushtrimi 2. Lidhni pjesët e fjalive me rrethanorët e shkakut. Pra do të lidhni me shigjet. Për shembull, shembulli i parë, lumi është i të imbushur, me qëfar do t'a lidhim, për shkak të shirave të shumta. Pra, kështu do të lidhni edhe ju vetë në liber. Treshi, në nënvizoni rëthanore e shkakut, qarkoni fjallet e tyre drejtuese. Pra, e shohim, shtëpia buqiste nga zërat e lartë, Pse? Nga zërat është pra rëthanori i shkakut dhe kush është fjalla drejtuese është folja përqiste. Kështu do ti zhvilloni edhe jo. Pra me gjitë rëthanori në shkakut edhe foljen ose mbi e mërin pra fjallë drejtuese që i ka për para. 4. Gjeni dhe rëthanorit e qëlimit dhe fjallët të të drejtuese. Për sëri, për e njëjta gjëve të kujdes, kemi pyetjen jenë përse. Pra unë glitën hirtë për të vrapuar përse për të vrapuar është rrethanori i qëllimit dhe cila është fjala drejtuese është folja u ngritën, po kështu do t'i bani edhe këto të gjitha me rradh. Detyrë shtëpie do të marrni ushtrimin numër 5 dhe 6. Pra, ushtrimi numër 5 thotë: Nën vizoni rrethanorët e qëllimit, çarkuni rrethanorët e shkakut. Pra keni me gjetë rrethanorët e qëllimit dhe rrethanorët e shkakut. Rrethanorin e qëllimit me i vuni një viz me nënvizu, ndërsa rrethanorin e shkakut me çarku. Për shembull, syt i çeshni nga gëzimi. Pse? Nga gëzimi e çarkoni rrethanorin e shkakut, si dhe ushtrimi 6 thot, shkruani 5 fjali. Ku fjalët e dhëna të shërbejnë si rrethanor çëllimi. Pra, fjala përse ndaj folja përse për të mirën e përbashkët, për restaurimin e shkollës, për mbrojtjen e fëmijëve të përdoren në fjali si dhe thanor qëllimi. Kjo është edhe detyra e shtëpisë pra ushtrimin numër 5 dhe 6 tek faqja 239. Detyrë shtëpie. Mirë, punë të mbar.